Ti po flisje me Tanin? Hmm? Po bëjmë muhabet me Tanin? Çka? Po të pys, po flisje me Tanin? Jo, në kjo shje për jashtë, vica e dhe se hina, se ula ul. Mhm. Ma Tani ma herët ka bo muhabet mu. Te lavanderia. Që atëherë mos e kish fol me ty. Mhm. S'di që kam tha, valla, harrova. Bo, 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 bo. Që ki, a ki, e s'ki më zinë të ndërë. Ja gjeta pikën tjetër. E ka gunin më zimja Afrikë, edhe veshin e pas ka më zimja Afrikë. Uh, ku e ki veshin? Mos. Që kë po të njën gjithçka... Që ta gjithçka po të shujnë. Po punon më shumë se duhet. Besa edhe goja po të fol gjithçka. Pasha zotin të mita. Ej! Tu ti më lujëm. Mos! Se më gudulis. Më gudulis? Po. Ma mira më të gudulis se, se, se o kuku. Ha, thuj, aman. Aman, Aman, për të kesën, thuja. a vdek shumë për ty që më shikon ti mu. Vdek shumë për ty që më shikon ti mu. Hmm. Ama ma ta kopi faqen në njerë, ama.